بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Vërtet thot Allahu I Madhreshëm, ne kemi zbritur këtë Kur'an, udhëzim dhe shërim për besimtarët e mosbesuesve u shton vetëm se dëshpërim. Andaj kjo fjalë Allahut shëron, qetëson mendjen, zemrën, shpirtin e njeriut, e bën një jetë më të qetë, një jetë e cila është e lidhur me Zotin, me besim dhe bindje të plotë, që ju jep sukses në punët e juaja të përditshme, që të jeni besimtarë dhe të vendosur në kauzat e juaja, që të paroni dhe të mos ndikoheni nga fjalët e tjerëve, siç thot Zoti në Kur'an, fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Të mos brengosin fjalët e tjerëve se çfarë flasin. Zoti e din çfarë ata flasin dhe çka mbajnë në zemrat e tyre. Andaj o besimtar, shërohu, udhëzohu me fjalën e të Madhit Allahi, qofshin falë atij, sepse ai është nuru samawati wal ard, dritë e qiellve dhe tokëve, wa ma bainahum, dhe çka ka mes tyre. Andaj lexoni Kur'anin, praktikoni Kur'anin, jetoni me Kur'anin, dëgjoni Kur'anin. Aty ku këndohet Kurani, shkoni ta vizitoni atë vend ku këndojnë hoxhallarët tanë besimtar, që kanë qëllim me mësu njeriut me respektue pra babën, nanën, atdheun, familjen, dhe ai është edhe urdhën I të Madhit Allah që fill mas besimit në Zotin një është respekti ndaj prindërve. Andaj besimtar, Kurani është udhëzim dhe shërim për njerëzit. Ka zbritur ky Kuran pra që njerëzve t'ju ndihmoj, sepse kjo është fjala e Zotit dhe e orienton njeriu në kah e mira, ka veprat bamirëse, ka punët që janë ndërtuese, zhvilluese dhe implementuese. Andaj shërimi me Kur'an dhe Sunnet nuk është një fjali e thjesht, por duhet shikuar mes rreshtave, sepse kush jeton dhe vepron me Kur'an do të jetë I pasur në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu do t'i jap begati, mirësi, sjellje të mira ndaj të tjerëve, pra do të jetë I mirë me veten, por do të jetë I mirë dhe me të tjerët. Andaj lut Allahun me emrat e Tij më të bukur që të na bëj që të reflektojmë rreth këtij mesazhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me ju.